Rreth 8000 delegatë të Partisë Demokratike janë ftuar për të mbledhur në Tiranë në datën 11 dhjetor nga Lezha, ish-kryetari demokrat, bëri të ditur vendimin për të diskutuar reformimin e statutit të kësaj force politike dhe si pasojë edhe për shkarkimin e Lulzim Bashës. Me 11 dhjetor do mbahet Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike. Për të kërkuar kuvendin e jashtëzakonshëm, Berisha si duhet të deklaroj së paku 1500 firma. Në takimin në Lezhë, ai edhe njëherë theksoj se Basha bashkëpunon me Ramën e kjo si pas ti, shihet dhe te vetingu i politikanëve. Dhe bën vetingun, por te kthemi prap të spaku, te kthemi prap se do në Edi Rama, ti besojmë spaku të Edi Ramës, do të thotë se je pengë dhe vasaliti. Sipas Berishës, reforma në drejtësi nuk ka dhënë rezultat dhe për këtë solli në vëmendje rastin e dvoranit. Ky kishte fshehur 82000 euro, kishte i harrova tha. Ky dvoran i partisë, prisni tani, prisni tani. I blen Alp Telekomi një i porosit një apartament kur ishte antar bordi. Paguan vetë 17000 euro, pasi privatizohet Alp Telekomi, i paguën dvoranit 17000 tjerat. Po si është përblej dvorani Alp Telekomin? Nëm vendime gjykate e lartë në të cilat dvorani ishte relator ose në trup gjykuës në favor të Alp Telekomit. Tashmë ish-kryetari të Partisë Demokratike do t'i duhet të dorëzoj listat në Komisionin Zgjedhor të Partisë Demokratike për të nisur procedurat, ndërsa veç kandidaturës së Berishës për kryetar të Partisë Demokratike sfidën e ka shpallur edhe Edvin Kulluri.